në atë padinë që ka bërë shoqes për divorc, i thotë që unë jetoj selin e partisë. Ku duhet ta gjetë policia këtë zotëri? Dhe në thelb, ai përbën rrezikshmëri pavarësisht se shoqja shprehet dhe thotë nuk është person i rrezikshëm. Jo, rrezikshmëri nuk do të thotë ti je vrasës serial. Rrezikshmëri do të thotë që policia i peshon të gjitha veprimet e tua të mëparshme, të gjitha deklaratat, të gjithë paralajmërimet e tua dhe merr përsipër të bëjë një procedurë X për arrestimin në fjalë. Ramaj, kjo që arrestimin si qëndron si pas teje? Rada tha, rrezikshmëri nuk përbën të jesh vetëm njëri që ke bërë krime të rënda, por shikohen edhe backgroundi, deklaratat e tjerë. Gjithsesi, unë mendoj që rrezikshmëria në kuptimin e ligjit, nëse do ta fillojmë nga fundi, lidhet drejt për drejt me vetë termin që përcakton ligji, pra asaj rrezikshëm je nëse je person i cili ke pas background kriminal të theksuar, njëri i cili lëviz me armë, pra kur flasim për grupet kriminale e tjera, apo i shoqëruar nga persona të rrezikshëm me armë. Kjo nuk kupton rrezikshmëri në bazë të ligjit. Pjesa pasaj tjetër politike, mënyra mëkatet që mund të ketë zoti Meta apo akuzat që mund të ketë zoti Meta, ato janë çështje të hetimit të gjykatës dhe janë çështje që do shkojnë në caktimin e dënimit më pas nëse do gjendet fajtor. Por duhet ndarë ky momenti i arrestimit me momentin e çështjes në vetvete të hetimit. Pra momenti i arrestimit është diçka ku në këtë vështrimin e si qytetar, si jurist, gjithë mund të japin mendimet e tyre, por ligjërisht aty kishte diçka që ishte përte normales për një politikan. A është politikan i mirë, a e kemi qef, a se kemi qef, a e urrejmë, a e duam, kjo është diçka tjetër, diskutim komplet tjetër. Vajtja me maska për të arrestuar ish presidentin e Republikës, pavarësisht si që thash se çfarë ngjyrime që japim, ky është një president i Republikës që gjithë klasa politike ose të paktën pjesa më e madhe i ka dhënë miratimin. Dhe partia djathtë dhe partia majtë e kanë marrë në koalicione kur kanë pas nevojë. Arrestimi nuk është politike, bro. Jo, nuk po them që është politike. Thash, mënyra e vajtjes për të arrestuar një ish president në atë lloj forme me 20 persona me maska, ndaluar në rrugë, është diçka që nuk le shihet okay, mirë për publik. E vërtet është kjo, mund të jetë një formë tjetër. Kjo është e para, dhe ligjore, pikërisht, pra mund ndaloj në çdo lloj forme të mundshme normale, nëse ai do rezistonte ose do kishte sjellje tjetër ndaj policisë, pastaj do ishte për turpin e zotit Metas dhe sjelljen e tij që do ta paraqiste para një urdhi gjykate që ishte më siguri. Problemi është se Endri ndihet më mirë sot, nuk e di dhe... Jo, shumë mirë. Nuk e kam te kjo pjesë. Po ndaj momentin e arrestimit nga momenti i akuzave. Pastaj akuzat, nëse do të hym çështjes së akuzave, po. Prokuroria posaçme parimisht ne kemi thënë, prokuroria posaçme me votën e 140 deputetëve i është dhënë për këtë arsye, për të hetuar çdo politikan që dyshohet se ka kryer një vepër penale. Dhe sulmet, retorikat të politikës ndaj drejtësisë janë 33 vjeçare tashmë, mbas edhe më tepër dhe më herë, dhe para 33 vite. Dhe gjithmonë politika ka tentuar në Shqipëri të gjitha krahët dhe pushteti sot aktualisht të kapi dhe të kontrolloj drejtësinë dhe kjo është fatkeqësi e Shqipërisë. Dhe ndonjëherë prokurorët e gjykatës ose shumicën e rasteve gjykatësit janë intimiduar nga kjo pjesë. Dhe sot majoranca që flasim për te retorikës së zotit Meta, edhe majoranca që flasim, pavarësisht se ka një qasje në dukje më të butë, edhe ajo ka një presion, mundohet të ushtrojë të gjithë ndikimin e saj mbi reformën drejtësi dhe kryesisht prokurinë e posaçme. Dhe ky është problemi, a do t'ja dali dot spak me këto veprime të dalin mbi politikën, me këto veprime që po kryen deri tani, është në rrugën për të treguar që mund të dali përtej politikës, pra përtej dy pushteteve të tjera dhe të japë qytetarëve atë që duan, se në fund qytetarët nuk kanë interes dënohet apo jo teknikisht me burg zoti Meta. Duhet të vendosen në vend disa çështje që kanë qenë problematike, që është dhe një nga rastet për shembull Qes Dia për cilën akuzohet zoti Meta, po dhe shumë çështje tjera që ka pasur Shqipëria apo ka aktualisht dhe sot me keqeverisin apo me shpërdorimet e detyrës që bëjnë pushtetar. Kështu që në këtë formë mendoj kjo do jetë një proces i gjatë, pra zoti Meta duhet ta bëjë mbrojtjen e tij jo politike nga kamera dhe nga mediat, por duhet ta bëjë para prokurorisë dhe më pas në gjykat. Kjo do jetë betejë e zotit Meta, pra betejë në gjykat është. Shabani, duhet të kthehem tek ty, i ke ndjekur zhvillimet dhe më jep një koment politik. Pra beson që ky është fundi i klasës së vjetër politike, pra fillimi i fundit apo jo? Si e shikon? Është qartë se i fillimi i fundit. Ne prandaj ngritëm spakun,
Përqëmëria e SPAK-ut ishte që të merret me subjektet e posaçme. Subjektet e posaçme janë ish presidentët, ish kryeministrat, kryeministrat, ministrat, ish ministrat, deputetët, kryetarët e bashkive. Pra, SPAK-u po merret për atë për cilin e ngritëm. Dhe SPAK-u